Donë shiqyr Zotit, këm dalë të dyta dhe bëj përpekli me dalë të treta, elkanitin e elkanitat, të bindurit dhe të bindurat plotësisht, pespore si kam. Këtu jam këtë eksploziv, mi fitu 72 hyri të Molla Irfonit dhe Molla Shifqetit. Se do me shkun gjenë edhe? Beshis që e prekin shqiptarin dhe flamurin shqiptar. Po? Honet kam ju kalzu aty në që shkuhet gjenet. Që shkuhet gjenet si mështë? Sa të janë të gjithë pjesë elementeve slave, shiten se janë Turqeli, shiten se dojnë për Andorin Osmane, po marrin pare për shërbimeve slave, edhe prej Beogradit, edhe prej Athines, edhe prej Turqies, nga dora e 2 dhe e 3. E qysh, pse ti son të i ka orkete? Shtu që kur vim të aja puna musliman, pa? Ty i të kishin tut me këtë fjallë, pasi musliman. Jo mërun jam shqiptar, nuk, ka shqiptar besimtar. Po kjo ku beson, ku besoj unë është puna eme. Unë e vetëm ku marrë me kazu që ka është Kurani, Kurani është liber. Po a folisht e ndo? A folisht? Qysh folisht e prapa si këta kështu të morë? Po nëse e me ato shumë i të... Po të shumë i të po folit në është e prapë kështu? Jo, shumë i të... Këtë folim kështu këtë? Jo, jo. Kër flasmi për fjallën salat, këto i thojnë namaz, namazë. Shë sa bukur, namazë. Salati është në Kurani, namaz nuk ka në Kurani. Namazë, shë atë më thonë, namazë se ata tjerë, da? Mazë, vëllaj, kanë... A mendon që kishin mëri ato port me shku deri në Indi dhe deri në Spanjë me namazin e Molla Shefqetit e Molla Irfonit? Më zaru ka shpet në tokë? Po që 20 vjetë Kosova pasërimit unë jam habit. Po veç, janë bo këtë hëzalar janë bo. E vërtet, lovis, du më tërpej, për shamë të koronin nuk e lejën ofendimin, ti pi ofendan ata. Ka jam të e fëndu. Fjala qëll, është kur ti ha dhe pe dhe nuk pagu. Hajtë thuj që nuk janë hoxalor, ato që hajnë dhe pinë dhe nuk pagun. Mi gjithate, nesër du të kënë Bajram, Sultan Bajramin. Pse me nanë, këni me e kodë teori shumë interesante. Ti përna ofenda këve burë, se unë e fali Bajramin si musliman. Ti edhe kërkeve të unë, jo thash, po është fest, dojme festu, le ta festojnë. Po është fest i Zotit, jo. Pse? Fest që e kam bërë njerëzit. Së është e mund që muson të i marë gjitha informatat, Indonezia ka Bajramin i dit, ma heret, Saudia e ndepre, Turqia e konesër. Unë nuk kam e shku të Zotit me Turqi. Unë e di që disa qyla si kuptojnë këto sene dhe kanë lokalizu Zotit me një pjesë tokës. E stakfirullah, kërkoj fali, Zot. E stakfirullah, ti te shta i fulli shqip, te stakfirullah. E stakfirullah është e Kuranit. Po është arabisht veç? Nuk është arabisht, është arabisht edhe Kuranit kanë dalim. Kanë shumë dalim të madhë. Shumë dalim të madhë. Pra, kur vim të jo, edhe kjo është intelektual, është edhe i fushës matematikës, ka shkujt edhe libra, mund kemi dalime, pse mungesë të informacionit, vinë edhe dalimet, po mujmë arë dhe konfliktet. Fjala din, po, se ne ku morë, te e di që morë Allah po, me vetimi demonstru këta sene. Po. Fjala din, përmenet në Kur'an. Fjala fe, nuk përmenet në Kur'an. Çka do thot fjala din dhe fjala fe? Fjala din. Për herë parë kemi te ajeti 4 i surës El Fatiha. Çka do thot? Maliki yawmiddin, sunduesi i ditës gjykimit. Se kur tjetë fe, se shumica hoxhallarëve mendojnë se din është fe. Dhe unë jam çliru. Se për para kur i thosha shokëve në Kairo, më thoshin tem ki modjek zam xhenemit për Shqiponjën. Se më thoshin surrës. Shumë e vërtet, nuk e dojnë. Shumë me ndeshme me dalë me pranu që nuk e dojnë, nuk e kanë desht. Mi dojshë, ma mire pranoj mu djek për Flamurin, për Shqiponjën, për Skënderbejën, për Non Terezën, se sot ti që je kurvar bashkë me mu. Se këtë janë kurvar. Jo, do të me fuar drejtë. Po gjëllarët korona? Aj, s'diskutu taj ma verë. Po është ofendu se kjo? Pjesa dërmuse dinë. O gjëllarët janë njerës si ton njerës. Dhe më thonë, njësko gjithmonë, njësko të ndershëm, njësko të hojna, njësko... Për nga e të shpikën, 4 gra. Kushe ka shpikët 4 gra? Kur kënë kuran nuk shumë, Zotit një marë 4 gra me një kuran. Nuk shumë kuran që... Jo, marë që fati. Marë profetit ja kanë bo 13 gra. Bletë shni ja kanë bo kazanor. Ne do të me kërku falje. Të Zotit. Bletë shni, a i ka jetu me Hazreti Hatijë 25 vjetë, ka jetu një jetë ndeshme, këto me librat Bagdadit ja kanë bon, për shembo, 13 gradë, plisa 11. Dhe kërë e merë e ledzon Kuronin, i merë i dishifron gjithë Zejdun, nuk është e mërë personalitet historik,
asa e bulehebi atë që e përtojnë të betje da e bi lehebi unë vetë. Unë e di që ta shë kam shtirë mi pranu Allah, por është ma mirë nga thonë shqiptarëve të vërtetën që është Kurani. Ato janë duke azur libra tjerë, libra tjerë që s'kanë kur të zotë bëjnë me Kurani. Pra Kurani s'ta të me morë 4 gra? Jo, mërë shfarëti. Jo, ma me një koron mi pas 4 gratë, asë që bëhet fjallë për gratë, por surja e katërt, ne kretë kemi mendu se surja e katërt, surja e grave. Si mundet Zotë i qijeve dhe i tokës, mi krahasu fëmijët dhe gratë me kuajtë. E kia jetin, zujën e linnas e din këto, shka se, është merë në përkëthimë, Allah. Të merë është. Pra ti përdu në përkëthimës është po mirë? Hemzeja, ne gjo, hemzeja nuk është pjesë alfabetit gjuhës Koronit. Alfabeti i gjuhës Koronit nuk ka ekzistu para zbritjes Koronit. Su këtë tash, fjallori i por, vulliminos, i arabisht, i bën mandhur është dikon shekull në 10 një majtë. Dhe me thonë, Ishak, isha me janë 100 vjetë pas vdekjes profetit. Dhe me thonë, ne e njohim shumica, këtë e njohim një Muhammed Bagdadit, një Muhammed Meshpat, një Muhammed Kazanov, me 13 grafën, në Kuran nuk është ai Muhammed, Kuran është Muhammed. Do me apo sonte një sfidë me sfidu. Ti në emisionin e parë të unë ke thonë që Shefqet Krasniqi ka thonë, dhe me thonë, urina është ma e lejune në fejnë islamës se sa rakia. Ti ke thonë ai në ta merë për urinin në rakia. Sonte ti kom sillën të dy, ata këshyrë me kjo nuk o sfidë për mua. Kjo është e devës, urin. Jo, devës le ka nejgja se kiko në fosu. Le ka nejgja. Qe raki? Qe? Masiko ka dhe me thonë, rakia ma e mirë, se urinja pije. One, kisha sfidu. A pepeja ja? A do më më sfidu? Po. Njerëzit që kam njohën, mu unë i kam të kryme dhe disa trajnimet sigurisë. Aha. Por me mbjetu në kushte, edhe pse tash moshe e bandë vetën, me mbjetu në situata shumë kritike. Jera kje premenës. Të gjithë ata të cilët kanë fol në ekranet televizive, por urinën e devas, urinën e kafshëve që ju hatë mishi, kam qef mi po që të kam kreq, mu mi prunë. Unë e kam e pi edhe rakin edhe urinën e devas. Edhe të kalëzoj se si mbrohët në kushtet të rrezikshmëris të lartë, ku ti të kanoset jeta me vdekës shka dosh me bon ato kushte, po jo të me dorë me afut kot në televizion dhe e kanë shashtris një shoqëri të tërë. A be vetëm? Nuk jam të piset për momentin nesër është Bajram, me pi alkohol, alkoholin, dhe gjo mirë, unë e këmë thonë, alkoholin me pi, nuk është kategoria haramit. Ne gjo, kategoria haramit është vetëm e Zotit. Vetëm Zotit ka të drejtë më të thonë është halal haram. Mos mbyt, mos pe, mos rrenj, mos lakmo, mos ban kurri bashkëtore. Toha gjallor.